Egleta, me gjithë këto që tham deri tani, pyetja që më lind më natyrshëm është, duket sikur po vihet në vështirësi, majoranca bën hapa pas, por kryeministri është më komod se më herët? Majoranca nuk e bërë asnjë hap pas. Majoranca është e fituar në këtë situatë sepse opozita shkoi në atë që Edi Rama ju kishte thënë. Ajde sillini kërkesat e tua, kërkesat për komisione hetimore, por me ligjin e atë objektin e famshëm për cilin bën dhe një ligj. Ne bëjmë pak dekonspiracion. Nuk e kush e di nga neve nëse ka ndonjë marrëveshje mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike me kryetaren Sali Berishën që komisionet hetimore do të zhvillohen në ato korniza që është në interesin e Edi Ramës, por edhe në interesin në këndej të opozitës. Aja amnistoi Gazmend Bardhi fakt Edi Ramën që nuk bëri, nuk kërkoi si komision hetimor me Gonigal? Petemi ta shohim nëse a e ka amnistuar apo nuk e ka amnistuar. Kjo mbetet të shihet edhe nesër, është thirrur asambleja e Partisë Socialiste, cili është qëllimi dhe çfarë mendoni ju se do ketë krasitje në Partinë Socialiste apo rikonfirmimet? Jo, nuk do kemi. Nuk është rasti një asambleje e cila shpeshherë ka prodhuar ndryshime në qeveri apo ndryshime të drejtuesve politik. Është një asamble të cilën Edi Rama e ka njoftuar prekosh. Në fakt është një asamble që Edi Rama të kurorëzoi një detyrë që u kishte dhënë të tijëve që të bëjnë mbi 20.000 antar të rinj. Pra, është një proces normal që ndodh në çdo parti, pavarësisht se Partia Socialiste e reklamon shumë këtë. Madje sipas dhënave të fundit që sekretari i përgjithshëm Blendi Klosi ka dhënë, e ka kaluar pritshmërinë, ka shkuar mbi 20.000, duket që si ato fabulat komuniste e ka kaluar planin 100%. Në fakt ky është një proces normal. Kim parasysh që në 4 vite nga zgjedhjet e fundit 2021 deri në 2025, shumë shqiptarë janë larguar, disa të tjerë kanë lëvizur nga njëri qytet në qytetin tjetër, po disa të tjerë mund ta kenë lënë edhe Partinë Socialiste. Kështu që çfarë po bën Partia Socialiste? Po identifikon antarësinë e saj fizike. Dhe në bazë të këtij numri që ka identifikuar, që me sa duket shifrat nuk kanë dalur në pritshmëritë e tyre, Edi Rama ka angazhuar të tijët që të shtojë antarësinë e Partisë Socialiste. Pra nuk është një proces i jashtëzakonshëm, e bën këtë proces Partia Demokratike, e bën edhe LSI-a. Ky do të jetë thelbi që do të diskutohet të nesër, por sigurisht Edi Rama do të ketë mesazhe për të tijët, por do ketë mesazhe edhe për kundërshtarin dhe për publikun. Të tijëve që të angazhohen më shumë në terren dhe t'ju kërkojë llogari dhe t'i vendosë kritere se sa secili nga drejtuesit politik do të sjellë vota për 2025, nga ana tjetër i tregon në opozitës e cila ende nuk po mblidhet në bazë njërë që të filloj edhe fushatën se këta tjera tashme ka nisu, ti tregoj forcën e saj politike, por ti tregoj edhe publikut që me sa duket shqiptarët duan Partinë Socialiste dhe nuk preferojnë kundështarët. Këtë pretendon Edi Rama, jo unë, nuk është pretendimi. Kështu që kjo besoj do jetë mesazhi që do përçoj nesër Edi Rama. I rëndësishëm është kongresi që përkon me 33 vjetorin e krimit Partisë Socialiste në 12 qershor, ndoshta aty mund kemi ndryshime të drejtuesve politik, por ndoshta mund kemi edhe ndryshime të qeverisë dhe kjo është në varësi të gjithmonë të spakut dhe të mënyrës se si ai troket në dyert e Partisë Socialiste. E drejtë. Angelita Mema, faleminderit që ishe këtu. Gjithmonë e kam thënë që përvoja është ajo që nxjerr edhe gjëra të mençura në sipërfaqe. Faleminderit dhe një. Faleminderit edhe ty.